Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka ironizuar deklaratën e Ramës se statusi është një pilulë antidepresive për Shqipërinë. Duke folur në kuvendin zgjedhor të Kuçovës, Basha tha se qytetarët duhet i vënë frekë këtij tipi pushtetari, i cili kërkon që depresioni i tij të kthehet në depresion gjithkombëtar. Ne nuk do të pranojmë pushtetarë që çnerin varcit, poshtrojnë bashkëpunëtorët, dhunojnë fizikisht gazetarë dhe diplomat. Kjo nuk është Shqipëria që duam, nuk është Shqipëria që ndrojmë. Lideri është simboli që reflekton shpirtin e një kombi, që krijon modelin e sjelljes së bashkëqytetarëve të vet. Ana përfaqëson një njerëz që përdor gjuhën më të ulët ndaj grave, ndaj zonjave, që prek dinjitetin e familjeve të tyre, që i lë me orë në pritje për të sfiduar aleatët apo ju mban leksione fyse europianëve. Përmes transparencës ne do t'i vëmë kufi këtij tipi pushtetari që kërkon pilula antidepresive për vendin. E do ta bëjmë këtë para se depresioni i tij të kthehet në një depresion gjithkombëtar. Basha tha se përmes votës së lirë PD do të nxjerrë në krye të partisë njerëzit me vlera dhe moral që do të dalin fitimtar përballë llumit të pushtetit të sotëm. Edhe në vitet apo ditët më të errët të opozitës tonë, kemi dalë para shqiptarëve kryelart dhe jemi rikthyer si shumicë morale dhe pastaj politike, jo duke u matur se kush e ka bashkëpozukun më të fortë. Se kush ka bërë më shumë burg e kush ka qenë më fort në atë burg, por duke i nxjerrë këtyre kriminalëve, këtij llumi të shoqërisë, forcën e vërtet demokratëve që janë më të mirët, më popullorët, më të vendosurit, më të përkushtuarit, më të sinqertët, më qytetarët.